sot, sot premte ora 6 Top Albana Radio. Një nga partnerët kryesor që ne kemi këtu në Paso, në Top Albana Radio, është edhe Sigal, nëpërmjet fondit të pensioneve Sigal. Dhe doja të ndaje me ju sot diçka dhe thjesht edhe një sugjerim, pse jo. E dini që ju mundësinë e këtij fondi të pensioneve Sigal mund ta lisni që në moshfare të re sapo keni nisur eksperiencën e parë të punës me 1000 lekë në muaj. Do të thotë 10000 lekë të vjetra në muaj, ti fillon përpjekjet për të pasur këtë fondin e pensionit Sigal. Me kalimin e kohës, duke kaluar dhe fituar eksperiencë, duke të rritur rroga, ti pastaj këtë e modifikon, mund të arrisësh çik, mjafton të këshillosh me punonjësit e pensioneve Sigal, qytetarët dhe t'japin të gjithë sugjerimet e dura. E di pse gjithë thelbi është ky, më që ata të kalkulojnë llojin e pensionit, sasinë që do të kesh, në çfarë moshe del pension, apo kur do dalësh 5 vjet përpara pension. Kjo është një gjë e sigurt që aty lekët asnjëherë nuk janë të vdekura. I ke në lëvizje të përhershme. Dhe ndër të tjera që gjëja që është më rëndësishme, antansimi në fondin e pensioneve Sigal ka dhe benefite të tjera të menjëhershme, të cilat janë, Manush, 30% zbritje për shërbimet mjekësore në spitalet dhe klinikat e rrjetit Sigal, 50% zbritje në fizioterapi në klubin e shëndetit Sigal, ma dje unë tani bëra mamin operacion dje për një protezë, dhe kam 50% zbritje fizioterapin. E ne urojmë se ajo doli, ja doli mbante, ja ja ku përfitoi 50%. 25% ulje në sigurimin e pasurisë në apartamentit dhe 15% ulje në sigurimin e automjetit kasko. Në të gjitha këto me një antarësim në fondin Sigal. Ora, kjo është e rëndësishme sepse si thash pak më parë, fondet aty nuk vdesin kur, janë lekë që janë në lëvizje, interesat janë gjithmonë më të larta dhe ajo që bën më interesant gjë në shi, janë lekët tua. Larg qoftë në fatkeqësi, përsëri mbetet e jotje trashëgueshme me ky fond. Kështu që mos ju ndani fondit të pensioneve Sigal. Ç'a duhet njët? Një fond pensionesh, pak Eros Ramat sot, çik paso, sapo jam. Glend e kenisur, e kenisur Glend. Po filloi pari që nesër. Atë pak tradhisi ajo Lencit. Dhe protetuarat. Foti dhe këto, foti dhe këto. Kështu që pak duhet të gzim. Në paso, ndër të tjera, ju sjellim me të vërtet pak lumturi sepse ju e meritoni. Kthehemi pak tek çështjet sportive, pasi këtë të diel është një ditë e rëndësishme për kombëtaren, sepse do të hidhet shorti për kampionatin preliminator dhe kampionatin evropian Gjermani 2024. Shorti do të hidhet ditën e diel në orën 12 në Frankfurt dhe sipas informacioneve thonë që presidenti federatës do jetë bashkë me trajnerin Edi Rea në këtë short për ta ndjekur nga afër. Pra nuk është se kemi në ndarjet me Rea për momentin. Ky është europiani 24 skuadra, ai 32 skuadra mos 24 skuadra. 8 grupeve. I 8 grupeve marrin pjesë 53 shtete, 53 vende, duke përjashtuar skuadrën ruse që nga vendimi i komitetit ekzekutiv të UEFA-s nuk merr pjesë në kompeticionet e UEFA-s. As në short. Gjermania gjithashtu do të kualifikohet direkt sepse është vendi organizator në këtë short. Do të jenë 10 grupe, 7 grupe do të jenë me 5 skuadra dhe 3 grupe do të jenë me 6 skuadra. Ky do jetë formati i eliminatorëve. 5 çifte nuk luajnë dot. 5 skuadra nuk kombinohen dot në të njëjtin grup, që janë Armenia me Azerbajxhanin. Nuk bien dot në të njëjtin grup. Bielorusia me Ukrainën, Gjibraltari me Spanjën dhe Kosova me Bosnjën dhe Kosova me Serbinë. Po me Bosnjën dhe Kosovën që nuk bien dot në të njëjtin grup me njëri tjetrin. Zgjedhje gjeopolitike të UEFA, po, të konflikteve gjeopolitike. UEFA ka vendosur që dy skuadra nordike, për shkak, jo më shumë se dy skuadra nordike në një grup. Domthonë që mos ketë zonë nordike, që mos ketë kontinent shpërndarje. Do të kërkojmë jo, që mos ndodhë biskote i famshëm. Jo, le do vetëm më thuaj vetëm njëherë se nuk e ka pa mirë. Kosova nuk mund të luajë me Serbinë dhe Serbinë dhe Bosnjën. Nuk mund të ketë në grup këto dy skuadra. Serbia dhe Bosnjë. Okej, e kuptueshme, okej. Ne si jemi fare në këto, ne kemi marrëdhënie të mira domthonë me të gjithë tjerat. Pra maksimumi dy vende nordike mund të luajnë në të njëjtin grup. Vendet nordike, Bielorusia, Estonia, Ishull Faroe, Finlanda, Islanda, Letonia, Lituania, Norvegjia, festivali evropian. Gjithto zonat tjera. Ne kemi probleme, thotë ke kemi mirë me gjithë, ne kemi keq me veten tonë. Katër skuadra që janë finalistët e Nations League, pra Kroacia, Spanja, Holanda dhe Italia, do të jenë të gjitha në grupe me 5 ekipe dhe do ndahen të parat në short. Do përcaktohen që në fillim. Natyrë u lihet një ndeshje më pak për shkak të këtij angazhimi që kanë në qeshor në Nations League që do të jetë gjysmëfinale dhe finale. Ndeshjet nisin
Ndeshjet do të nisin në 23 mars të vitit ardhshëm. Fillojnë ndeshjet deri në zyrtarët, kualifikim të formula. Kush kualifikohet? Dy skuadra e para kualifikohen direkt, direkt në grup. E treta shkojnë play-off. E treta ka një formulë tjetër play-offi. Jo të gjitha të tretat. Jo të gjitha të tretat, play-offi që duhet të kombinohet edhe me me Nations League. Me Nations League duhet parë kush skuadra kualifikohet, ata do shkojnë play-off, po tre vende do dalin nga play-offi. Pra, 20 vende kualifikohen direkt. 21 është, 21 është Gjermania vendi organizator dhe tre skuadra tjera që vinë nga kalkulimet e tua Glen Çao, rivali mund të ketë Shqipëria. Shqipëria është në vazën numër 3. Nuk arritëm dot me rezultatet që bërëm, që bëm në Nations League, nuk u ngjitëm dot një vazë më lart. Është një vazë më dush. Historia e vazës më dush. Mos harro çfarë më vazo jo. Që do ishte një shans shumë i mirë për shkak. Merr informacione, gzi, merr informacione se të duhet, se pastaj vjeni pa përgatitur. Dëgjoj. Një siglenti më dhan asis për vazën. Një sekond, një sekond. Ajo që di me siguri është që nuk luajm dot me skuadrat që kemi në të njëjtën vazë. Pra, nuk luajm me Ukrainën, Islandën, Norvegjin, Slovenin, Irlandën, Malizi, Rumani, Suedi, Armeni. O që më të forta, që qyrë? Më duke gjithë të forta këto. Kemi fatë. Këto më duke gjithë të forta. Suedia? Suedia? O që mdevi, o që e. Me këto skuadra nuk luen do. Kjo për qërë. Se qëfar do nga bjerë. Tani, më dhe një emi, mirë që këvazon ty, kush është vazon ty? Po vazon ty e gjithë skuadra. Po mithuj që këti. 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 Vendosim pak rregull në një aspekt, sepse kjo është short shumë serioz. Dikur ne shortin e shifnim në dy këndvështrime. E mbani mend që kërkonin gjithmonë skuadra të rëndësishme për çit drejtën televizive, isha dhënë Italia, isha. Në këtë rast ka shumë mundësi të kemi dy skuadra të mira, duke qenë të tretë. Dy forta do kemi. Do të thotë, kesh dy të forta, do të mund të kesh një Itali, Spanjë kosish, mund të kesh Holland, Danimark nikosish prapë. Nuk është rasti që ne duam të kemi të forta, ne duam të kemi short të mirë. Ne duam kualifikim. Ne duam kualifikim. Ne duam kualifikim tani. Po patjetër nuk kemi më, nuk kemi kontare vogël. Jo, në kuptimin që kjo nuk është Nations League, që neve jemi në grupin B dhe duam të kalojmë te grupi A, që duam me skuadra prestigjioze. Ne këtu duam short favorizues. Ky është europiani i famshëm që në rast se sapo patëm probleme me Izraelin, me Islandën. Ti thua ç'a duam? Aty jo se çka, ti jap një informacion. A është europiani ky me shumë skuadra? Jo, se më shumë. Po ky më është më ku ke pas europian më shumë se kaj. Ishte që në 32. Ishte që në. Po ç'a viti shkon me 32? Që në 2050. Nuk do shkoj me 32. Ishte që në europianin 2016 që ne u kualifikuam. Ndryshoi kjo formulë. Ne përfituam parë nga kjo formulë. Mirë, po ky prej europianit që ju në proces thoshit ka shanse që të kualifikohet. Ky është një shumë vogël dhe vazhdojmë të diskutojmë edhe pak minuta. Rikthehemi në paso, po diskutonim në lidhje me shortin e eliminatorëve të kampionatit evropian Gjermani 2024 dhe po ju shpjegoja pak a shumë formulën në cilën kontarja do mësoj kundështarët dhe saj në shortin e të direz. Pra, edhi për të patur një tablo më të qartë. Në vazën 1, pra në vazën e skuadrave më të forte janë Holanda, Kroacia, Italia, Spanja, që janë katër skuadra finalistë Nations League. Pastaj vazhdon me Danimark, Portugali, Belgjik, Hungari, Zvicër, Poloni. Kto janë vazov një pot number 1 siç thotë të rëndë, por nuk e do më vazë. Pastaj në pot number 2 janë Franca, Austria, Çekia, Anglia, Walesi, Izraeli, Bosnia, Serbia, Skocia, Finlanda. Pra, Izraeli ke dyshë? Shansi jon po. Jo, pra na pra, sepse tani me thotë vërtetë se jon është ne mund të kemi edhe dy skuadra të dobta. Kur tha ke dobta, mund të kemi dy skuadra të nivelit ton, për shembull. Jo, më të dobta se vazo 3. Vazo 3 pe çka kishte? Kishte Suedi, kishte Irlanda, si skuadra të forta. Për mendimin tim, një short i mirë mund të ishte Hungari, Finland, Shqipëri dhe pastaj vazhdon pjesa tjetër. Që do ishte një short të futej Hungaria si e parë. O Glen, po, Hungaria vazo parë. Më e forta mund të ishte për shembull Spanjë, a do mblesh Francë, do mblesh të bëj një short revanshi? Bë, një short. Spanjë. Po. Izrael, Shqipëri, Kosovë, që të ndihmojnë njëri tjetrin. Po. Dhe ishit Faroe. Ndihmojnë Kosovën. Po këtë Faroe nga gjetën. Ne ato sa tani. Po është ai ashtet i shfarojmë Glen, si ç'është ky që më buzon? Pse gjete kaq lehtë thotë. Jo. Ma lexo vazo në fundit Glen. Merr Maltë, fut Maltë. Ma lexo, jo, e kaminat Maltë. Jo Maltë, jo. Ba. Vazo e fundit. Ha, dgjoj. Slovaki. Ba. Irlandë e Veriut. Irlandë e Veriut. Kipro, Bielorusi, Lituani, Gibraltar, Estoni, Letoni, Moldavi, Maltë. Kaq.
fut Bielorusin se kanë qeftë gjithë atje. Atëre Gibraltarin, fut Gibraltarin. Ç'është vend deseç. Po nuk lundot me Spanjën, kështu që djemi kundërshtar tjetër. Qartë. Estonia për shkakun tisht. Don ka hapësira edhe për një short let. Ka shumë hapësira. Ka hapësira edhe për një short bomb. Mund të jemi edhe në një vazo tekur, do. Atëre un jam i dyzuar në don kur shikoj shortin po them, kur shikoj që Izraeli është në vazën e dytë. Aty mund të ishim ne. Që mund të ishim ne. Ajo që lufta, bro. Kur shikoj përbërjen e ekipit ton, kam një farë optimizmi, por kur kujtoj se çfarë performancë kanë bërë në Nations League, tifozët që ndaj përzun lojtarët dhe stafin e gjithë me radhë. Kur e kujtoj se çfarë drejtimi ka ky institucion, domethënë çfarë brita me ekipin që është fat i madh për ta që janë kompeticione të rreshtë, në mënyrë që po themi të shuhen njëri tjetrin, pastaj më kap pesimizmi, domethënë, por gjithmonë duke menduar që 24 skuadra është një fat i madh, është një mundësi shumë e madhe, është oportunitet. Pra ne ne kemi përfituar në këtë. Ne kemi përfituar në parë, nuk kemi përfituar edhe tjerë, po ne pa përfituar. Në ditën që nuk u shqetësojnë më vazot. Me çat dëgjova tani që ndoshta ndërpreva. Po jo, nuk ka dhe një logjikë. E di pse nuk më shqetësojnë. E di pse janë të mira vazot. Sepse për shembull ti nëse do renditesh më mirë në Nations League, do kishe shans që edhe me një sezon jo të mirë, pra mos dalesh në dy vendet e para, nëpërmjet vendit tretë ti ta kesh dhe një shans të fundit për të shkuar në Europë. O Glen, do ndihmoj Manushit tani. Siç e ke di pse vazë dytë mund të bësh flesh Dafina. Më siguroti mu zotri që ke vazo që sa po theti që është e fundit, ku është Slovakia, mos gaboj, ku është Irlanda e Veriut. Më the dhe një dy emra tjerë që janë bezdisë për ne, janë ca skuadra fizike, janë ca Europë që... Bielorusia, Lituania... I bora që tani e tyra ta spysin, po të kështë në ta. Manushe, e diqa... Që hajtë më sigurot i mu që ti e ki sigur në ta. Më mirë të mobilizohesht që në fidit. I sigur nuk jasë një armë. Do të mere me mobilizohet. Shqip që shorë njështë e të përpara. Po Manush, a ju kujtohet se qarë logarish bët kur u përjashtuar Rusia nga grupi jonë dhe ngele me Izrael, me Islandën. Po gjithmonë i bëjmë logaritë. I thamë ku e kaq pik do darim parë, do bëjmë fillum prap prallë tashin edhe. Për lere mos bëjmë logaritë fare. Vetë na bi grupi me ato që do bi do shikosh Shqipërinë prap. Jo e di reja tjet, po vazën do ta kesh me vete prap Manush, mos kemë rak fare. Jo ka një gjë. Ai ti akoma nuk di si luan kombëtare ajote, bëm planet për se ku do dalësh. Po gjejmë për ekzistencë këtë kombëtare. Dim që ka potencial edhe ka shpirt. Po e di. Po ku e di me një formulë mirë me një trajner duar mund të vëj kombinimin e duar njerëzve. Ne di kush është trajneri duar. Ne jemi tifoz pastaj. Ne di kush është trajneri duar Manush, po bëhet gati ai Di Biagio. Ka diçka. Prap vjen dhurat nga Italia. Vjen dhurat si çelëdhje Italia. Redi ka diçka. Ne do bëjmë dy miqësore në nëntor me Arabinë Saudite dhe Italinë. Italia kemi në Shqipëri me Italinë. Në Shqipëri po. Nëse Federata e Futbollit ka vendosur që me Real mos vazhdoj më. Po. Ndoshta do ishte mirë që trajneri i ri ta kishte ai mundësinë për të zhvilluar këto dy miqësoret e nëntorit. Mos bien pre llogaritë të këtyre. Jo, dakord, nuk po them nuk jo si logjik, po flasim për një logjik normale, okay, jo, nuk po bëjmë me njerëz anormal nuk bën logjik normale. Më lërë mos do ishte logjika tjetër. Ndoshta ata kanë vendosur të vazhdojmë me Rean. Atëherë, nëse vazhdojmë me Rean, nuk na dëgjos, për sa kohë jetë aty, vërtet duash ti aty me ashtu të shkojë mohabet, por ama. Pse mua më pse bëhem optimist, po themi kur sa herë ka short ose sidomos të rradh, po themi. E pari jemi bërë optimist me lojtarët që kemi, cilësia lojtarëve që kemi. E dyta, nuk kam ekipe të mëdha. Shiko, Italia është në kaçën e skuadrave, po themi që janë të privilegjuar nga ky short, që janë në Final Four të Nations League, është një skuadër që po vuon dy herë nuk ka shkuar në botror. Anglia që është një superfuqi e momentit në futbollin botror, del bie nga liga, pra e mund Hungaria. Gjermania luan me oscilacione, Franca njëherë luan, tre herë nuk luan. Pra kjo të bën, ky është oportuniteti po them që kemi neve që edhe skuadrat e mëdha që ne mund të kemi në grup, përveç ku diun. E di çfarë tregon kjo Redi, kjo tregon një lloj praktikës kompeticionit. Nuk e shikon kaq shtruar në botror. Po mirë, ne duhet ta shfrytëzojmë. Ne duhet ta shfrytëzojmë. Po ne shfrytëzojmë. Ka përshtypjen se kjo ndodh vetëm në Nations League Redi, në eliminatore të ekipeve të forta shtrëngojnë gjithë ata. Edhe në eliminatore ka ekipe që i snobojnë ndeshjet, jo ekipe, po lojtarët veçantë të skuadrës. Dhe kjo ne po neve nuk mund na ndodhi neve që ti stobojmë neve ndeshjet. Pra ky oportunitet ne duhet ta shfrytëzojmë këtë. Leksioni që nxorëm nga Nations League ishte kjo. Nuk ka nevojë të kesh Gjermani, Morburi dhe jot përpara. Mjafton të kesh një Izrael me pak organizim dhe fiton kompeticionin. Mundësi që ne potencialisht e kemi, na duhet vetëm ky organizim. Po. Sepse ne kemi parë në vështirësi Spanjën me Kosovën, po. Me Zia Borigolin, kena pa Gjermanin në vështirësi dhe humbi me Hungarin. Kena pa gjithë mëdhatë në vështirësi. Nuk ka më të vogla, çfarë ndodh? Janë gjithë profesionistë.
Sa vete luajnë Itali? Ai luajnë çdo javë atje me lojtarë italian? Të nëntë këta luajnë çdo javë atje, luajnë Europa League, Champions League. Është një lloj teatri futbollit këtu. Nuk është teatri këtu, zotë. Nuk është logjikë që po thua. Po pse s'është logjikë? Po nuk është Franca vërtet ajo, Manush. Franca vërtet ishte 3 ditë përpara. Pastaj erdhi fantazma, doli skeleti i Francës. Po ti ndjekësh neshet, ka një lloj hipokrizie, Manush. Është vetë kompeticioni që ta lejon që të jeti pa vërtet. Profesionalizëm që po unifikohet lojtarët tanë. Ne mos të flas bukur Manush, profesionalizëm. Por ja është, a është grupi lojtarëve në Europë masive që janë këta? Po duan nën veten në Itali. Manush, ky lloj kompeticioni. Çfarë vitrine ke mbi Italia zot rrotë? Më thuj, a është kampionati i tretë i katërt më i rëndësishëm në botë? Jo. Italia? Jo, s'është më Manush. Po është më patjetër që është. Po i katri s'është më Manush. Jo, por Angli, Gjermani, Spanjë, Itali. Po jo, Manush tani edhe Gjermania është parasysh tani. Po tash pra, tash Gjermania do të jetë Italia më parë. Italia është më pranë. Angli, Gjermani, Spanjë, Itali po them unë. Unë them Angli, Spanjë, Itali, Gjermani, Francë. Po pra, Shkancim është mes 15 mirë. Po patjetër që po. Me ta përballë çdo javë. Më dopta e pestave është Manush. Mirë, mirë, mirë. Me doptër të pestave. Ka shumë tregus. Ka shumë tregus. Nuk është atë Interi me Barcelonën, çka katenaço, po po. Friks. Ja do flasim pas pak për atë. Ishte një rast penalltie. Ku? Do flasim për atë, se është bërë një debat shumë i madh, por kur të rikthehemi mbas edicionit informativ, se tani jemi duke shkuar drejt lajmeve të orës 19, do rikthehemi më njëherë me ato debate, sepse janë dy debate që kanë nisur, një pari Barcelona me UEFA-n dhe tjetri që po futen në lojë, po grinë edhe mediat. Gazeta dello Sport njërin krah, Mundo Deportivo në krahin tjetër, flasim për penaltinë Dumfries. Mos harro dhe pason, ka edhe ajo pjesën e vetë të debatit. Ishte flagranta penalti. Ja do ta shohim më njëherë sapo të rikthehemi nga edicioni informativ. Edhe një gjë, dje zhvilluar finalja e Superkupës Mbarëkombëtare në basketbol. Është edicioni i dytë dhe mbori përshtypje që Trepça luajti kundër Tiranës me 50. Dhe rezultati ishte 92-52. I diferencë shumë e madhe e skuadrës së Trepçës në sallën Minatori. Ka fituar në Ballkani në Conference League. Edhe Ballkani Conference League do flasim pak në gjë e madhe. Në pjesën e dytë do të them më pak edhe. Paso, çdo të premte ora 6, Top Albana Radio.